kriteri ndërton numri. Duam apo nuk duam. Dhe ne shkojmë gjithë një me valët dhe me ata që kemi harmoni. Doja të cilësoj edhe diçka tjetër. Për shembull, nuk kemi cilësuar sa gjëra shumë interesante, këto janë prekur disi diku. Doja të përcaktoja edhe ditët e javës, se si mund të vishen njerëzit. Po, sipas ditëve të javës. Sipas ditëve të javës. Për shembull, e hëna, përfaqësohet për shembull nga hëna dhe duhet veshit bardhën, perlën, e kupton? Po dhe atë blun e thellë, domethënë siç është qielli në kohë të thellë dhe tu ta dëgjoj me ato xizat e bukura. Domethënë, për të vajtur në një takim, për të vajtur në një për të paraqitur për punë, për gjëra, do të veshin ngjyrat e veta. Ngjyrat e veta i japin shumë sharm, shumë narmi, shumë dinamik dhe lëshojnë një energji të mrekullueshme, paqësore që nuk mund ta shprehësh me fjalë, po është me ndjesi. Pavarësisht kohës, se duhet të ndikojmë. Pavarësisht kohës. Se mund të jetë kohë e vrentur dhe ajo e bardha sikur ndikon te ty, po se te gaforia ndihet bukur, ndihet mirë. E kupton? Futemi për shembull të martën. E marta është që ka mërkurin dhe duhet jetë me pinkun, me ngjyrën e fortë. Po ka edhe të kuqen, domethënë kanë ngjyrat e forta dhe të bukura. Pastaj futemi te dita, po i kap me ditë, Atëre, e hëna un kam gjithë një e bardha dhe blu, e marta. Në fakt si javë, e para është e diela, ta kuptoj mirë këtë ne. Okej. E para javës është e diela. Në numerologji dhe astrologji. Astrologji. E para javës është e diela. Dhe shumë vende e kam me paganen është e diela. Sepse ajo është dielli, ai është Zoti jon. Pa atë ne nuk jetojmë dot. Okej. Ajo është e portokallis edhe e kuqes dhe e verdhës. Domethënë ka këto tre ngjyra të forta të diellit. Edhe luanët duhet të vishen kështu, se kanë luanin. Domethënë luani ka diellin, baban e tyre, epiqendra. Duhet të vishen me këto ngjyra. Ajo është forca e tyre, dinamika e tyre, energjia e tyre, sharmi i tyre. Domethënë luajnë një rol në vetvete që ndihesh mirë dhe paq. Domethënë syri godet dhe tërheq tek këto lloj ngjyra. Pastaj futemi tek numri 2 për shembull që është hëna që ka ngjyrën perl të bardhën. Që thamë të hënën dhe marta ishte pink, ndërkohë të mërkurën. Kemi të mërkurën. E mërkura ka ngjyra të ndërmjetme, që është e drejta. Më falë, bëra një gabim, të më kuptoni, se po ngatërohemi. E marta ka ngjyrën e kuqe, sepse është e marsit, e kupton? Po ka edhe pinkun, domethënë ka ngjyrat bam, ngjyrat e forta. Të forta, të ndezura. Unë flas vetëm për këto që kanë shenjat zodiakale në këto forma, se mund të kemi edhe një horoskop që të jetë e tokës dhe na pëlqejnë disa ngjyra. Ndaj ne bëjmë larmi ngjyrash, sepse kemi pjesën e dytë tonën, të cilën ne nuk e dim, se shumë njerëz nuk e din orën e lindjes për të gjetur horoskopin. Pra, përveç se tipareve, ngjyrës së lëkurës, flokët, të merat, që ndikojnë tek ngjyrat, pas ka ndikim edhe aspekti tjetër. Atëre, futemi tek, si shtam, e mërkura ka këtë ngjyrat e ndërmjetme. Ndërmjetme dhe ka pingun, domethënë si shenjë më të fortë, atë pingun e bukur, e kupton? Ose ngjyrën e shegës, që është shumë e dallueshme, e ndërmjetme, dhe është shumë e bukur dhe i shkon shumë dhe bën shumë figurë. Zakonisht këto lloj ngjyrë, këta lloj njerëz, edhe dashi veshin të zeza. E kupton? Janë me komplekse. Ky është një kompleks. Futemi pasaj te Pra, dhe njerëzit në përgjithësi që pëlqejnë të zezën, fshehin edhe ato kompleksitetin? Po, njerëzit që veshin të zeza nuk ndjehen të sigurt, janë frikacak, kanë shumë probleme, edhe e fundit fare janë dhe dembela. Okej. Mos u vishni me të zeza vetëm. Po a them këtë që ta keni parasysh. Pra edhe dembela dhe me komplekse. Jo të gjithë ata që... Po, ose fshehin diçka, ose fshehin tule, dhe kupton se janë tipa që shëndoshen pak më shumë dhe duke si kur fshehin, nuk fshehin. Është një maskim, është ajo. Duket, e ketiv, nuk dukesh, e til, ato duken, s'kan ku fshehin, nuk mund të bëjnë presato. Qartë. E Indja ka të kuqe në shigjetari, kuptohet. Po, Jupiteria, kuqja shumë e fortë, shumë e dukshme, shenja e zjarit. Domethënë, e kuqja është shumë e bukur. Po futet njësoj si tek luani, me portokallin e me këto, ka këto ngjyrat, por më duke mos ditur dhe horoskopin, nëse e supozojmë, është Jupiteri, po mund të ketë horoskop që mund të ketë akrepi, ka ngjyrën vishnje brenda, ka atë blun e bukur. E kupton? Janë të ndara këto, dhe këto japin energji, japin forcë, japin kurajo, të bëjnë dhe me sharm, do me thëmë të uaj. Se është mënyra se si vishesh ngjyra që ti ke veshur, ti jep ato energjin. Po të veshësh ngjyrën tënde, vërtet ti rezaton, vërtet ti verbon të tjerët. Dikush më të thotë që as s'kam fare. Ka inat.
se shkon shumë. Të nesme do të shikosh, po, atë njëri me atë ngjyrë. Pra, nuk është ngjyra, po se mos keti natë, po thjesht për... E përmenda në ngjyrë popullore, e kupton shihesh. Kështu që, ka disa veçori shumë të veçanta, shumë të bukura, që ne duhet i përdorim. Të premten? Edhe, e premtja ka ngjyrat e tokës. Janë ngjyrat e tokës. Ngjyrat e zbeta, të vrara, por janë shumë të bukura. Dhe ka individa, për shembull, që ju shkon, për shembull, ngjyrave të tokës, siç është virgjeresha, që i shkon jashtë mase, pavarësisht që ka dhe pinkun, që ka mërkurin, po dhe ngjyrat e tokës i shkojnë jashtë mase. Ngjyrat e vrarë, ajo jeshilja e vrarë, ajo portokallia e vrarë, ajo mostarda, po jo mostarda e ndezur, ajo i qeta, e buta, e afrushme. Nëse janë disa ngjyra në vetvete. Kështu që kemi për shembull te Saturni, kemi të zezën, që e ka Brisjapi, këti i lejohet, për shembull. Që i bie për të shtunën kjo, apo të premten? Të shtunën. Që nuk mund t'i themi që ka komplekse, e ka kështu, e kupton? Por që është ngjyra e vetë. Në fakt është ngjyra e vetë dhe i shkon jashtë mase, që është e drejta. Kështu që të dielën e tham që ka... E tham që është dita e parë. Dita e parë dhe ka këto ngjyrat bam dhe të forta të bukura, po dhe peshqit që kanë Jupiterin, kanë ngjyrat e forta të ndezura, të ndërmjetme dhe shumë të forta, fosforishente dhe nxixat.